Are you ready? Përtej Fasadës nga Adrian Hoti. Çdo të premte në orën 18 në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen live Radio Shkodra. Përshëndetje dëgjues të Radio Shkodrës dhe ju që na ndiqni përmes Facebookut në faqen live Radio Shkodra. Takohemi kështu sërish në emisionin Përtej Fasadës, ku në puntatën e kësaj jave i ftuar është zoti Gjergj Leqejza, konsulli i nderit Austrisë për rajonin e Veriut, njëkohësisht edhe një nga biznesmenët më të suksesshëm në vend. Zoti Leqejza, mirë se erdhët. Faleminderit për gatishmërinë për qenë sot në studion e emisionit Përtej Fasadës. Mirë se gjeta e shumë faleminderit për ftesën. Në CV-n tuaj falkun ju prezantova si konsulli i nderit e Austrisë në Shkodër dhe biznesmen, por në CV-n tuaj ka edhe angazhime dhe funksione të tjera të mëparshme, që nga sporti, si ish volejbollisti mirënjohur në fillim vitet 80, e deri tek prefekti i qarkut të Shkodrës në fillim vitet 2000. Një CV e pasur, kujt ja kushtoni këtë rrugtim të suksesshëm në karrierën tuaj të deri tanishme? Faleminderit aty për pyetjen interesante. Ju fillut ndoshta me dy nga ato momentet jo më të rëndësishme të mia, me sportin edhe me Po, e nisa me funksionet aktuale. Ndërsa me pozicionin aktual, që nuk është në një pozicion zyrtar, por unë jam shumë i nderuar dhe jam sinqerisht shumë i lumtur që kam këtë pozicionin e konsullit nderit të Austrisë në Republikën e Shqipërisë. Për veriun kuptohet, sepse tashma jemi dy, është edhe një konsull tjetër, një figurë shumë e mirë njohur dhe për mua në më të shumet zoti Arben Malaj është konsulli i Austrisë për pjesën e jugut të Shqipërisë. Shikoj, ndoshta duhet me thënë edhe nuk më duket modestie e prume, i herë spari duhet të falenderojmë Zotin që na jep shëndet edhe mundësinë për me bë gjëra të mira për veti, për familjen, për shoqërinë. Pastaj falenderoj familjen time ku unë jam rrit edhe pjesa kryesore përveç asaj edukatës që janë mundu me më dhanë, pjesa kryesore që ka qenë që s'ka pas nevojë me më thanë, ka qenë ajo që të dy prindërit e mi kanë punu 24 orë për me majt familjen edhe për disa arsye të asaj kohe që u donte për me kanë shumë punëtor dhe mundësi shumë i Zotit në atë zanat ku ishe. Realisht që edhe ju e thatë, me njëherë që nga shkolla mesme, kam pas fatin me kanë zanë si shkollës e 29 nënorit sotëm në Shkodër, me një grup mësuesash që unë i kujtoj shumë shpesh dhe ndihem fatlum që kam pas rastin me kënë zanë si i tyne. Të fillu me të ndjerin të Mordani, me të mallin Hasan Kaduku, me profesor Gjon Shani, profesor i ndjeri Hasan Leka, profesor që është më i vjetri dhe për mu ndër më të shumit i ndjeri Shuaib Troshani, Gjoalin Mosi, Muzafer Vorfa, Gjon Shani, Sani Ezeqja, e tjerë që shumë profesor unë i të tuaj po dhe të mitë në periudhën e gjimnazit. Unë i kujtoj me shumë respekt dhe me shumë nostalgji. Sinqerisht ato na kanë mësuar mirë, jo vetëm shkencën, jo vetëm lanë shoqërore, por na kanë mësuar me kënë njerëz, me mënyrën e mësuit, por edhe me shembullin e tyre, kështu që unë kam qenë gjithmonë me fat. Edhe kam pas mundësinë me qenë edhe student, unë mendoj i mirë, por edhe sportist, si që ju e thanë. Në atë kohë ishte një sistem që u donte me kalu mosha për me kalu nga ekipi të rive në ekipin e të rriturve. Dhe ne ishim një grup i vogël i ekipit të rive të vazhnisë që patëm shansin me kalu me ekipin e të rriturve. Dhe që nga viti 78, unë kam qenë pjesëtar i ekipit të rritur të volejboll Vllaznia, që në atë kohë ishte
Si mos me jetë më i miri, po realisht në 3 më të mirët e Republikës. Pastaj kam shku në universitet, atje kam pas rastin edhe shansin me kënë drejtari i ekipit studenti, që ishte një ekip shumë simpatik atë vit, ose ato vite, pyrjet ishin tilla që si nga ana cilësore u kriju një ekip në më të mirë të Shqipëri, pra aty ishin gjithë lojtarët të ekipit kombëtar, Mark Kroçi, Filip Naçi, Fredi Rapo, Trebicka, Fatmira Liraj, Sokol Halili, e shumë të tjerë që bani që studenti ato vitet të rënditet në ekipet më të mira të Republikës. Pastaj fatkeqësisht që nuk mund të nollte ndryshe, masi marrova fakultetin e ekonomisë financë për industrinë. Takoj me shku në PUK, kështu që sporti në kuptimin e të aktivizumit konkret në sport mori fond, sepse atje kishte sporte tjera, kishte ambient tjetër. Por edhe ajo kishte atë pjesën e vet interesante dhe pozitive, sepse të mësonte, ishte si një ushtri, nga ata ushtrit 3 ose 4 vjeçare në asaj kohe, ku edhe atje unë ruaj kujtime shumë të mira, sepse ma dasht më shumë të re, me zgjidh shumë probleme personale, buket, edhe me amortizu problemet e asaj kohe, që nuk ishte shumë e lehtë. Zoti Leqejza, zakonisht një karrierë e suksesshme bazohet mbi disa principe dhe aftësi që fitohen që në fëmijëri dhe më tej edhe në adoleshencë. Ju si kujtoni këto periudha të jetës tuaja? Shiko, besoj si shumica e moshatarëve të mi, kemi linë dhe kemi jetu një kohë relativisht të vështirë. Ndoshta edhe mundësitë e familjes tonë nuk kanë qenë të tilla që me pas shumë hapësinë për me u marrë me këto gjana që ju besoj keni e nënkuptoni. Të dy prindrit mi u donte me punu shumë, në ana 3 turnesh, me shku në punë, me punu 25 vjetë 3 turnesh, baba ishte në punës që edhe ditën e diele as në 7:05, po 7 fikse donte me kanë zyrë. Kështu që në pjesën kryesore unë kam kalu në shtëpi, betem, jo shumë, me fjalë jo, nuk kam pas shumë mundësi si ndoshta disa moshatarë të mi që kanë pas mundësinë për me kanë të aktivizuar për këto rrethet kulturore, sportive, etj. Por kishim një fat sepse ishte viti i parë që u hap shkolla sportive e voleybollit dhe kisha një fat tjetër shumë të madh, po përmendi fjalën fat, po as përmend fat. Me kanë nxënësi i Margrimcit, ai ishte mësuesi jonë i parë, që me pasionin e tij na futin gjak sportin, edhe ne mendoshim vetëm për sport. Nuk mendoshim për asnjë gjë tjetër. Edhe sistemi ishte në atë kohë që ishin 6 orë, nëse maj më mirë ishin 6 orë në javë, 6 orë në javë ishin sport, volleyball. Por edhe mënyra ati, ai na bante me jetu me sportin, në volleyballin, kështu që ju keni ndjek 8 vjeçaren të shkolla në Cmazë sportive, po. Por në anën tjetër u donte me keni shumë i kujdesshëm, sepse baba ishte shumë i rrept edhe u donte me keni edhe nxënëse mirë. Kështu që ja rrishi të dyve? Po mendoj që po, nuk e di ato mësuesat thonë po. Jeni diplomu në degën ekonomi financës pas shkollës mesme. Keni ndjek të deg. A ishte një përzgjedhja juaj, preferenca juaj apo një zgjedhje që u detyrua? Shiko, ka qenë një moment shumë interesant. Unë isha, po them mendoj, i mirë në matematikë dhe në atë kohë, mas gjimnazit u plotësonte një tip formularet edhe kishim drejt me kërku 3 degë. Dhe unë kam shkru në të 3 matematik. I njeri Bari Dervishi, mësuesi em kujdestar, edhe njëkohësisht drejtori i gjimnazit i 29 anore të asaj kohe dhe shumë mik i babës tem.
i thot, Timeti thot, për Gjergjin e diun. Edhe do shkojnë në financë. Ishte viti i parë që u hap si deg, sepse ishte kontabilitet. I degja shumë e preferuar sidomos për mashkuj. U hap dega financë edhe i thot babës do shkojnë. E di unë thot se ku do shkojnë Gjergji, do shkojnë për financë. Unë mërzita shumë, sa që baba më tha po deshte edhe mos shko. Por a ishte një tjetër fat. Dhe duket, a ishte shumë burri ditën dhe shumë burri mirë, duket sa e kishte ditë shumë mirë që perspektiva dhe ardhmja i takonte kësaj pjese. A ishte vetë mësues matematike fizike në më të mirët e Shqipërisë, por duket ai me inteligjencën e tij kishte kuptuar që ishte koha për edhe pastaj ishte grupi i parë dhe ne falë profesor Sabah Hilmis u kriju një grup studentash relativisht mirë që i mori Ministria e Financave të destinuar për në seksionet e financës, në këto institucionet financiare të rrethave, por fatkeqësisht nuk mund të ishte në Shkodër, kështu që më takoi me shku në Puk, atje kishte peripecitë e veta, sepse më thanë ti s'mund të jesh këtu. Okej. Pse? Po sepse ashtu ishte koha, problemet të biografisë, ishin problemet që ashtu ishin rregullat e asaj kohe. E ka vujt familja juaj persekutimin? Shiko, unë besoj që persekutimin në Shqipëri kanë vujt gjithë, të filluar edhe te familjet e atyre që po i themi në blok, sepse unë i kam njohur disa, edhe ata një pjesë e mirë kanë përfunduar për burgje. Ne kena vujt një farë persekutimi të tillë që rregullit e ne ishte mos fol një gjë, mundësisht ti je më i miri aty ku je. Pastaj mrapa unë kam kuptuar se pse ishte kjo porosi. Sepse agja im, që unë kam emrin e tij, ishte kapiteni i policisë me qeverinë Quislinge dhe është vrarë me atentat nga partizantë, kështu që nuk ishte shumë komode ajo punë. Pavarësisht se ai ka jetuar në Tiranë për arsye se kur ka gjyshit i ka vdekur gruaja e parë dhe i ka met i vogël e ka rridaj vetë në Tiranë. Pastaj ka shkuar me studiu në Itali për inxhinieri i ndërtimit edhe atje në 1938 ka ndryshuar degë, ka bë Akademinë e Policisë në Kazerta në Napoli. Si gjithë koha e rinisë, disa ishin me pikpamje komuniste, disa ishin me pikpamje nacionaliste. Ai duket ka menduar të pjesën e vet. Edhe ai u dinte, sepse baba në çdo herë në autobiografi e ka shkruar, e kam gjetë gjitha letrat që mi ka lanë, pastaj kur kam marrë shkollën, më ka shpjeguar gjithçka, se unë nuk kam ditë. Kur kam qenë i vogël, nuk kam ditë pothuajse asgjë. Pastaj unë isha ndërgjegjshëm se këto ishin rregullat e kohës, edhe u donte me basi printe mi, çfarë do bëshim? S'kishte zgjidhje tjetër. Pra e filluat punën në Puk. E fillova punën me shumë vështirësi në Puk, mos i shkova dhe më thanë s'mund të rish, por s'mundesh as tikish. Edhe si gjithmonë, prap dalte fjala fat, disa njerëz atje në Ministrinë e Financave, disa punojës të kuadrit, e panë që nuk ishte e drejt me mbezdisat shumë, edhe ato me një mund që mos me përfundone për fshatrat, sepse më thane ti duhet të shkosh një balle ose duhet të shkosh në përta. Atjerë, sot fjala i balle nuk është keq sa vend piktoresk, por në atë kohë ishte shumë e vështirë me shku një balle, sepse nga Puka u doshin 7 orë për me më rritë atje. Pastaj, aty ku më të embrune normalisht që s'mund punoshe në seksionin e financës, dhe përfundova në gjeologji. Aty kam bërë një eksperiencë shumë të këndshme, shumë të mirë, kam bërë shumë miq që i kam edhe sot, edhe ja ka vlerë. Proceset demokratike të fillim viteve 90, si përjetut? Nga ishte ajo preferenca dhe drejtimi juaj politik në atë kohë? Shiko, unë i kuptoj këtë proceset demokratike, i kuptoj ndoshta pak ndryshe nga tjera, disa tjera, shumë tjera, nuk e di. Unë këtë procese i kuptoj si pjesa e fundit e zinxhirit të transformimeve demokratike në
në Europë, si rezultati i procesit mas ramjes murit Berlinit. Dhe në këtë aspekt normalisht brezit ton në atë kohë i takon unë isha 31 vjeç, atë takon 59, 41 vjeç. Isha në moshën më të mirë, mendoj. Po themi intelektual, sepse intelektual nuk është kollaj 31 vjeç. 31 vjeç. Intelektual është fjalë, duke fjalë thjesht, po nuk është kollaj për me kanë intelektual. Breziri dhe unë isha pak a shumë e kisha veshin e thymë me këto procese që përpara se me fillu zyrtarisht. Sepse unë fal raporteve të mira personale shumë miqësore me të njerin Gramoz Pashko. Këta ishin biseda që ne me Rulin, me Teodor Keko në shkaret e me gjithë që janë sot, edhe me Ademin. Unë kam pas ratin, isha ma i ri, por kam keni privilegjum që me marrë pjesë në për këta biseda që ishin atë kohë intelektuale, shoqënore, Topi Gotraki, shumica në budrumin e shtëpisë Gramoz Pashkos kur rrinte. Gramoz Pashkon keni patur edhe pedagog? Pedagog edhe shumë mik. Dhe në këtë kuadër them që ishte detyrë e kësaj pjese të rinisë, po i themi rinisë, për me përqafu këto lloj ndryshimesh. Edhe realisht në atë kohë kisha ardhur në Shkodër në 98 jam transferu nga Puka, 5-6 vitesh atje, jam transferu në Shkodër, në gjeologjinë e Shkodrës. Aty kemi kriju, unë besoj që është seksioni i parë i Partisë Demokratike. Ku nga 156, 156, 165, tash se kujtoj mirë, që kishte administrata, vetëm 4-5 nuk ishin të regjistruar. Jo në kuptimin partijak, po në kuptimin e një grupimit shoqënar kundër asaj çka u çunte. Dhe ju ishi krijuesi i Deks Partisë Demokratike në Puk në atë kohë? Jo, në Shkodër flas. Në Puk unë kam në 89 kam marrë në Shkodër. Edhe na kemi kriju, mendoj që ishte në seksionet e para të Partisë Demokratike dhe nuk mund të them se kam qenë aktiv në atë formë që janë mësu njerëzit me i pa aktiv. Po, kemi bë detyrën për saj si takonte asaj kohe. Mandej, për hir të vërtetës shumë shpejt, unë nuk jam kënë shumë dakord me atë çka u realizu në praktik. Pra, ideja që duhet me shkatru gjithçka, duhet me mohu gjithçka, sidomos në pjesën, unë nuk kam kënë shumë i dhanën as pjesën ideologjike, po sidomos në pjesën ekonomike, unë nuk isha shumë dakord që masi u bë ky transformim, ky proces që unë mendoj se nuk ishte vetëm si rezultati i aktivitetit të Partisë Demokratike apo të atyre demokratikësve. Unë mendoj se ishte rezultati ishte fundi një procesi që do të kryente. Dhe si mas meje të donte që me përfitu nga ky proces edhe me fitu kohën e humbun. Me fitu kohën e humbun dhe më thanë që me u mundu që kësaj shtrese shoqënore pa mohu gjithçka, si mas meje gjithmonë. Ndoshta edhe sot kanë ide ndryshe njerëzit, po pa mohu gjithçka me fitu kohën e humbun. Pra, në qoftë u bë ky transformim, ky ndryshim, okay. Atëherë me fillu me njoft gabimet, me i kërku falje atyne që i kanë damtu jo vetëm ekonomikisht, por edhe fizikisht, edhe psikologjikisht, edhe më mundu me gjithë forma me ja rikuperu. Nuk mjaftonte me dalë me bërtit poshtë kjo donte me menu, si mos meje gjithmonë, me marrë ndorë, me kriju klasën politike u kriju vetë, po me kriju klasën ekonomike, sepse politikë pa ekonomi nuk ekziston. Me kriju klasën ekonomike, cila do ta mbështette këtë proces me sistemin e bankave, me sistemin e privatizimeve, kurse aty fatkeqësisht u bë gjithçka, u shkatru gjithçka. Pra, unë nuk isha dakord në atë kohë që serat ishin komuniste,
prodhojnë domate, speca, edhe në qoftë se kanë kenë të asaj kohë jepja aty në njerëzve që në qoftë se kanë kenë pronar të asaj toke, pa në qoftë se s'kanë kenë i jepja që t'i japish mundësinë, sepse sistemi shumë familjeve kishte marrë gjithçka, kishte shkatërru, kishte shkërtu, pra gjeje mundësinë me ja rikuperu, po jo me shkatërru. Pastaj unë kisha dhe ato opsionet e mia, nuk isha shumë dakord me mënyrën se si u ba, me shumë njerëz të cilët fatkeqësisht nuk ishin përfaqësues të pjesës pozitive, po ishin një pjesë e mirë, ishin që edhe ju besoj se edhe i njihni tash, i keni parasysh, ishin një pjesë e mirë, ish asaj pjesës jo shumë këndshme të makinës komuniste, pa thane ish sigurimi i shtetit, kështu që nuk isha shumë dakord, pa ba asnjë lloj revolte, se nuk është se po pyet të kush për revoltën teme. Jam të hek, kam ndaj punën time që nga 92-shi, dhe kam menduar që vetmja mënyrë si mas meje ishte me kalu në sektorin privat, me ba diçka timen. Pa kalu në këtë pikë, zoti Leqejza, duke mbetur sërish tek angazhimet në kuadër të politikës. Pas disa vitesh, kur ju thoni që u shkëputët nga Partia Demokratike, bëni një nga më të preferuarit e Partisë Socialiste e Mazhorancës në atë kohë, në fundin e viteve 90, e cila dhe ju emron prefekt i qarkut të Shkodrës në vitin 2000. Më pas edhe kandidoni po për këtë koalicion edhe si kryetari i Bashkisë së Shkodrës. Si ndodhi ky ofrim me të majtën? Shiko, me thënë drejtën, unë nuk isha nga të preferumit e Partisë Socialiste. E kam fjalën nga postet dhe përzgjedhja që flas e majta bëri në qytetin e Shkodrës. Si person. Po, e majta, brenda të majtës, siç edhe brenda djathës, atëherë, ma pak, po sot ka rryma të ndryshme, që unë jam dakord me ato. Kishte edhe filozofi të ndryshme, dhe ndoshta ishte një koincidencë e raporteve personale me nanon, në atë kohë nano ishte kryetari i partisë, dhe kryeministër ishte Meta. U kriju, kam iden që u kriju një koincidencë ma shumë, që ndoshta në Shkodër kishte nevojë për një person jo politik, sepse unë jam antar partisë, nuk jam antar partisë, as bëha. Jo si revolt, po e çmoj shumë lirinë time. Dhe më bën një ofertë për hir të vërtetës shumë interesante. Pa më vua asnjë lloj kushti. Bën një ofertë që më thanë që edhe si mas disa bisedave, edhe si mas mendimit tonë, ti mundesh me ka një person që je midis këtyne, po themi, midis dy krahëve të politikës. Midis këtyne ideve, dhe edhe nga eksperienca, edhe profesioni, edhe për ardha familjare, mund t'jesh një person që duhesh për kohën. Për hir të vërtetës, vitin 2000 nuk ishte i thjeshtë. Ishte një kohë kur kryeministri kishte probleme për memërit të Shkodër, ju i dini më mirë, ju të medias i dini më mirë se unë. Edhe, okej, kontrata ishte shumë simpatike, pa asnjë lloj kushti, të dy, edhe Meta, për hir të vërtetës më ka përkrah, sepse u donte në Shkodër, sepse ka qenë 2 herë kryeministër, në gjatë kohës që kam qenë perfekt. Edhe mendoj që ja ka vlerë, ndoshta njerëzit e dinë më mirë, njerëzit që edhe që po ndigojnë mund të kenë mendim tjetër, po unë besoj që ja ka vlerë, sepse shumë situata që për atë kohë ishin shumë delikate, unë kuptohet jo vetëm unë, po me bashkëpunëtorët e mi, edhe mirë kuptimit me drejtuesit e këtyre dy grupe politike janë zgjedhur të mirë të qytetit Shkodrës. U filloi një farë fryme të bashkëpunimit që kishte edhe ajo luhatjet e veta, kishte momente që
kishte bashkëpunim, pastaj çuditërisht kishte edhe ndërhymin që bllokoshin e ngadalsoshin apo edhe sabotoshin bashkëpunim. Kujtoni në një situatë të veçantë që e runi në memorie me fjalë periudhën e detyrës së prefektit. Shiko, kanë shumë situata të veçanta, unë besoj se ju të media se kujtoni momentin kur ishin ditët e nxjerrjes rezultatit të votimit të kryetarit bashkisë. Dhe u kriju për mu, një incident artificial. Se kush e din ato, dhe ishte shumë delikate. Ishte delikate them sepse unë maj mend në ato drejtuesit e Odihrit edhe të OSBE-s, edhe monitoruesit e KS që kanë qenë zyrën time 2 ditë rresht shumë shpesh, por erdhen edhe nga Malizi dhe edhe sipas tyre ishte situata shumë delikate. Për mua ishte artificiale dhe u zgjidh në mënyrën më të shpejtë, më të mirë të mundshme, falë edhe ndikimit deputetëve. Më në atë kohë ishte zoti Bushati, Astit Bushati, që ka luajtur një rol shumë pozitiv në qetësimin e situatës. Ishte gjithçka ishte artificiale komplet, por Shkodra ka këtë veçori që krijon problemet. Jo vetëm ajo, ka qenë koha, kanë qenë momentet e grumbullimit të armëve, që ishte aksioni armët në këmbim të zhvillimit, nuk ka qenë as pak e lehtë. Situata e krijuar mas trazinave, nëse më mend 2001, mas trazinave që u bën në komisariatin e Bayramçurrit. Shkodër ka pas situata shumë delikate, njerëzit që më dëgjojnë besoj se i kanë parasysh se si ka qenë ajo kohë. Keni kandiduar edhe por kjo është për mendimin tim shumë e rëndësishme, por Shkodra edhe ishte shumë e veçantë, edhe ishte shumë po themi specifike, por në anën tjetër kur gjen mekanizmin e drejtë mundesh edhe me bëjana që për shembull që edhe mund t'i habishim që akoma në Shqipëri nuk ka bërë një pakt mirë kuptimi dhe respektit i ndërsjellët midis forcave politike. Nësa ne kemi firmos në zyrën e prefektit, forcat politike kanë firmos një pakt për respektimin e rregullave, zbatimin e ligjit, rregullat etikës gjatë fushatës zgjedhjes. Relativisht u respektu, bile kur unë ja qova, unë e kam akoma atë dokument kur e qova në Tiranë, thanë si ka mundësi që, po i thash, nuk është një problem, me njësof se Shkodër flet shqip, flet troq, flet edhe je i besueshëm, gjithçka mund të arrihet. Unë kam idenë se është i farë mekanizmit që çuditshëm që nuk e di, nuk mundem me thanë se faji kujt është, që Shkodra met si pun delet e zezë, si që mund tjetë vlora në krahun tjetër. Unë nuk e qujt arsyeshme, nuk e qujt drejt e lloj pozicionit që ka. Zoti Leqejza, keni kandiduar më pas edhe për postin e kryetarit të bashkisë së Shkodrës, po i propozuar nga koalicioni i majt. Çfarë shqipti ka lënë kjo? Jo fushat. E njëjta, po themi, ka vazhduar njëjta situatë. Në atë kohë ishte kryeministër Nano dhe kishte me shumë pasion, me shumë qejf që Shkodra me ndryshu. Nuk po atë proj të thanë me ndryshu politikisht, me ndryshu si mendësi. Ai thonte të ndryshoj si mentalitet, jo politikisht bëjnë çka të duan. Hajde të bashkëpunojmë. Sepse nuk ishte firma bashkëpunimit. Unë shoh edhe sot fatkeqësisht që nuk është ashtu siç duhet. Shpresoj që e mirëkuptojnë ato që ndëgjojnë, po edhe në atë kohë mund të thane që nëse je dakord, ne mund të lam si kandidatur, por unë i thash kam kërkesat e mia, edhe unë besoj që edhe ju keni vore. Unë nuk du shumë përfaqësi të pjesës politike të partisë, se normalisht ministra do ishin, sepse si do të bisedosh ti pa pas një ministër do të flasësh, do të shpalosish programin ekonomik, do të shpalosish programin për kulturën, po s'pate një mbështetje,
në gjithë botën nolin këta. Dhe ato ishin dakord. Në qoftë se ju i marrni mend edhe këto po themi ato parullat, e para ka qenë as majt as djathas por në Shkodër. Shumë e thonë këte, unë dëshiroj që ta zbatojnë me edhe në Shqipëri, as majt as djathas por në Shqipëri, po. Dhe në atë kohë nuk ka qenë krejt e pranueshme për pjesën, po themi për pjesën militante të Partisë Socialiste. Ose t'i japim të shkuarës, t'i japim të ardhmen të shkuarës së Shkodrës. Njeni për jush, pra aty nuk kishte as nuk e di ndoshta e tepëroj, po ma e mend kam idenë që s'ka pas as simbolin e Partisë Socialiste në ato banerat e mi, nuk e ka pas as simbolin nuk e ka pas. Ndoshta tepëroj. Po, nëse se ka pas shumë pak. Jo se unë isha i Zoti edhe po kështu ishte marrëveshja, që një mënyrë sepse Shkodra nuk i don simbolet, edhe fatkeqësisht tu e menu që e majta është po themi vazhduese e linjës së Partisë Komuniste apo Partisë Punë që për hir të vërtetës nuk më rezulton ashtu. U donte me pas kujdes edhe nano ishte krejt dakord me këtë lloj praktike edhe sloganet biles ato që i kemi ba në prezencë bile një atë mi ka shkruar me dorë vet Edi Rama. Mbas atij kandidimi keni pas oferta për të kandiduar prap Shiko, për hir të vërtetës, pjesa e majt, pjesa ashe që unë e quj meritokraci, pjesa e teknokratet majtës, çdo herë më ka vlerësuar edhe sot. Edhe unë e quj si gjatë mirë privilegj për mu. Jo se kam në një problem me të djathën përkundazi. Përkundazi ndoshta kam edhe miq, ndoshta barabar, ndoshta më shumë tek flas për pjesën e aty në të fillimeve. Por unë gjithmonë ja kam thënë edhe vazhdoj nëse më pyesin edhe sot, me thënë me finesë që nuk është më për mua ajo punë. Nuk jam unë për ato, jo vetëm mosha, sepse po bëhem 60 vjeç, jo vetëm mosha, por mënyra se si mendojnë xhanat, nuk besoj se është duhen si mas me duhen njerëz të ri, jo vetëm mosh, po të ri edhe në mendime. Kështu që raportet e mia janë shumë të mira, por kaq. Flasim pak për atë që për cilën ju njiheni aktualisht më së shumti, si sipërmarrës, si biznesmen, jeni administratori një prej kompanive më të mëdha në fushën e fasonerisë në vend, Shqipëria Trikot. Si nisi angazhimi në këtë fushë dhe kur? Si e thash në fillim, masi unë vendosa më në punë time, pa pretendu se po i bëj dëm apo i bëj mirë kuj, thash që vetë me rrugë për me kenë dikush, duhet me kenë privat në kuptimin. Ti mundesh me qenë i pavarur, por duhet me pas zgjidhur në problemin ekonomik, sepse nuk është shumë thjesht. Dhe mendova me fillu, me menu. Maj mend që me disha banin kena këru ndoshta shoqërinë e të parat. Unë janë SMO, ndoshta në 4-5 parat, se kishim idenë për me ba diçka private. Manej në 95-ën, që unë kisha fillu diçka private me këto tregtinat vogla, ishte koha karburanteve, si gjithë njerëzit, jo me makina, me sërbarator, po me tregtime shumit. Krijohet një mundësi, një kontakt me një kompani që sapo kishte fillu italiane, Madish. Dhe ato kishin disa probleme në vedi, dhe rastësisht edhe i rekomandum pra në 2-3 drejtime që përputhen në një emën.
më propozojnë për me punu me këtë shoqëni ishte e vogël, që shoqëni e vogël. Kishte rreth 160 veta, me punu si drejtor ekzekutiv. Unë nga ajo që në atë kohë se kisha lek, pra lash gjithçka sepse ai ishte edhe qëllimi me bën diçka të konsoliduar, diçka tani, lash gjithçka. Pra lash në mënyrë figurative 100 për me marrë 1. Dhe pranova ofertën. Pastaj mas një periudhë shumë të shpejtë, mas 6 muajsh, unë ndërtuam raporte kreditira me ato titullarë pranartë asaj kohe, që të janë partnerët e mi. Ndërmarrja u rrit shumë, nga 160 për 2 vjet u bë 300, 400, 500. Pastaj gjatë 97-ës ne ishim e vetmja ndërmarrje që nuk e kemi nalë punën as 1 minutë. Vetëm ka qenë 13-14 marsi, më duket, april. 13 marsi. 13 mars. Vetëm 2 ditë mund ta kemi nalë punën ne. U dukte si çudi, ishte shkruar aty Shqipëria trikot, Gjergj Leqejza. Si arritët të siguronit biznesin atë periudhë të vështirë, shumë vështirë? Shiko Gjergj, unë si arrita me siguru. Unë nuk arrita me siguru, unë s'kam bërë asnjë gjë të veçantë, sa mund ta bënte çdo njeri. Kemi rrit raporte shumë të mira me njerëzit. Nuk kam afru njerëz që nuk është dashur për me afru. I kam respektuar të gjithë. Nuk kam paguar asnjë qindark në jetën time për me mërujt kush ose për me mërujt atë. Tash kjo që them që njerëzit mund ta ndëgjojnë, edhe dikush mund të thojë ndryshe, po as kështu si them unë. Edhe kam pas një raport shumë të mirë që punojësit kanë sakrifikuar dhe e kanë qujt, edhe sot e qujnë veten atë biznes. Kjo është merit sidomos e partnerit italian që është shumë korrekt. Por edhe i farë eksperiencët e jemja, sepse është që nga 83 që e sot, i thonë 35 vjetë, Afërsisht. 35 vjetë, nuk ka të kur në herë me pas, ma pak se 300 vetë për me bashkëpunu, me menaxhu. Kështu që e kam i farë eksperiencët në menaxhimin e krijimin e marrëdhënieve me njerëzit, edhe unë e quaj këtë një pasoni shumë të madhe, edhe një fat me pas gjithmonë bashkëpunëtor aq të mirë që sakrifikojnë, aty kanë ardhur njerëzit me automatik, kanë ardhur punojësit me automatik për me punu dhe me rrit në marrën. A jeni ndonjëherë i kërcënuar, i rrezikuar nga të qenë biznesmen? Asnjëherë. Mund të ketë pas si gjithkush në një incident si gabim i kohës, si po themi si seder, po incidente flatminutëshe, gjysorëshe, të cilat me njëherë janë zgjidhur edhe nga, po themi, problem i mi bamiq. Në fakt Shkodër përveç se sigurisë vlerësohet edhe për shkak të infrastrukturës e disa problemeve të pronës, vlerësohet si një zonë jo shumë e favorshme për zhvillimin e biznesit. Ju cilat vlerësoni si janë ato problemet më të mëdha që ka një biznes në Shkodër, me cilat përballet si përmarrje? Shiko, unë besoj që edhe në pjesë tjera të Shqipërisë janë këta probleme, por Shkodra ka një problem shumë të madh për sa i përket problemit të administrimit të pronave. Unë nuk mendoj se mundesh me bë biznes pa pas të rregulluar problemin e pronave, pa qenë prona e konsoliduar, pa qenë prona e regjistruar si duhet, pa gabime, pa mi vendosje dhe aq më tepër pa pas një certifikat e cila është dokumenti i parë që i shërben çdo biznesi për me pas drejt me investu. Unë nuk them me shite me ble, unë them me investu. Për me shite me ble quhet tregti, nuk quhet industri. Në Shkodër, me sa di unë, edhe nga eksperjenca ime, ekziston ka ekzistuar gjithë kohën një zyrë regjistrimit të pronave, e cila unë nuk nisem nga gazetat çaboni njëri, çaboni tjetër, më nuk më interesante janë probleme personale të secilit. Nëse kanë bërë gabime
do t'i paguajnë gabimet, shteti ka detyrë me bë punën e vet, po unë e di shumë mirë që të zona industriale që është zona që duhet edhe mund punohet, shumicë pjesa kryesore e pronave janë me probleme. Pastaj nuk po diskutoj pjesën e fshatit, efektin e ligjit 7501, sepse Shkodra ka pas lëvizje shumë të mëdha demografike, pra janë zhvendos nga Malësia në qytet, nga qytetin Tiranë, nga qytetin në periferi. Unë mendoj që Shkodra ka një problematik shumë të madhe dhe është një pengesë kryesore, një pengesë shumë e rëndësishme, shumë serioze për zhvillimin e biznesit. Ligji 7501, mosmarrëveshjet nga midis fshatnave, mendoj që prap janë ato në Bushat, në Boriç, që kanë probleme dhe nuk mund të zbatohet ligji 7501 apo nuk mund të merret certifikata e punësisë. Pa provë nuk bëhet biznes. Pastaj ka probleme tjera që ndoshta edhe në mënyrë artificiale Shkodra identifikohet me një vend ku ka probleme jo gjakmarrja, ja probleme sigurie, ja probleme krimi, ja realisht mu nuk më rezulton që janë të vërteta, por që klima e biznesit nuk është ashtu si duhet, kjo është e vërtetë. Po politikën fiskale të qeverisë për biznesin aktualisht, si e vlerësoni? Atëherë, edhe po të më pyesin Ministri i Financave, unë do të japi këtë përgjigje. A ka përmirësim për sa i përket klimës marrëdhënie midis fiskut edhe biznesit? Ka shumë. Ka shumë përmirësim për sa i përket këtyre marrëdhënieve, sepse kjo është i punë, besoj e filluar që nga qeveria e demokratike, krijimi i mundësisë eliminimit kontaktit të punojësve, strukturave punojësve të tatimeve me biznesin, kjo është një gjë shumë inteligjente, shumë e mirë, dhe në këtë kuadër janë bë preparimet shumë të mëdha. Pra, shumë punë që dikur ada është me shku mas zyrave 15 ditë e një muaj, sot i kryen një pjesë të mirë, i kryen online. Për sa i përket një farë presionit që u bante me kontrole, me hetime, me gjana, për hir të vërtetës klima është shumë më pozitive. Por, a është mekanizmi fiskal i cili e stimulon zhvillimin e ekonomisë, të industrisë, të biznesit, për mu nuk është ashtu si duhet me kenë. Nuk është si duhet me kenë. Po ti referohesh vendeve të përreth, ne kemi barën fiskale më të lartën. Po të shofish pjesën e tatimeve, tatimi me dividendit, me sa kam ndëgju, ma në fund kanë bërë një ligj i cili e ka rregullu. Pra tatimi fitimit është shumë i lartë, tatimi me dividendin për mua është i pa logjikshëm. Edhe disa burokraci të tjera, të cilat për mua nuk janë ashtu si duhet për sa i përket asaj që ju thatë klimës stimuluese për zhvillimin e biznesit. Por që ka ndryshu shumë. Në disa ndërmarrje të fasonerisë në Shkodër, kam parasysh edhe nga ato që ne kemi njeh si gazetarë, shpeshherë, kanë deklaruar drejtuesit që problematikë mbetet krahu i punës, sigurimi i krahut të punës. Megjithëse Shkodra ka një punësi të lartë, absurdi është se ndodh që nuk fazonerit e kanë të vështirë të gjejnë punëtor. Ju e ndjeni këtë problem në ndërmarrjen tuaj? Edhe pse ndodh kjo? Shiko, edhe këtu ka diçka si mos meje që nuk është krejt ashtu, pra thonë që ka papunësi të lartë. Mu nuk më rezulton që ka papunësi të lartë. Mund të ketë akoma fatkeqësisht punë në zezë, kjo mund të jetë. Po papunësi të lartë nuk më rezulton që ka. Ajo çka nga praktika jonë e vrem është se është e vërtetë që ne hasim shumë vështirësi për me gjetë punëtor.
Kjo ndoshta për disa arsye, sepse në sektorin ton është puna kryesisht punë për vajza të reja, për gra të reja, të cilat për arsye edhe të traditës edhe të mentalitetit martohen shpejt, pastaj fillojnë problemet familja, jo fëmia, jo ndoshta edhe ambienti në familje është i tillë që nuk ka shumë stimulus për me nxit. Por unë mendoj që është edhe një faktor tjetër, që cilin besoj që e kam drejt, është sepse ne si sektori tekstilit, ne tash kemi rrit shumë nivelin cilësor të punës dhe ato shohin edhe vështirësinë për me bë punë shumë në qoftë se dikur kanë punuar firma pa emër, pa gjatë, tash unë punoj me triumf nuk mund të bësh punën me triumf një që s'ka eksperiencë. Unë punoj për Benetton, unë punoj për Guess, unë punoj për Avon, për Coop Italia, për Kaufhof, për Wolf Lingerie, janë tana për Gruppo Beretta, Stefanel, Sisli. Pra janë firma gjitha firma me nivel shumë të lartë cilësie edhe me imazh. Dhe nuk është kollaj me bë këto punë, kështu që kam idenë që tashti është përveç kësaj pjesës që njerëzit disa nuk duan me punu, përveç asaj mentalitetit ndoshta, sipas meje që është i farë moment, është pak frenus për me i stimulu vajzat e reja gratë me shku me punu në këtë sektor. Është edhe pjesa profesionale, pra tashti është shumë e domosdoshme stimulimi i të rive për me shku me studiu në shkolla profesionale. Jo vetëm fasoneri, që është pjesa jonë, po në turizëm, kuzhina, sekretari, tash duhet rrit me kanë përgatitur profesionisht. Nëse janë përgatitur profesionisht, ato edhe mund të vinë, po nuk janë gjendje për me regjistruar. Pagesa dhe kushtet e punës sa stimuluese janë në sektori i fasonerisë për me tërheq fuqinë punëtore. Shiko, fakti që vinë firma, kompani të ndryshme për me punu në Shqipëri, duhet me kuptu që ato vinë për arsye të krahut lirë të punës. Sepse po tjetë krahoj punës po themi si në Itali të Jugut. Itali të Jugut është 600 euro, nuk është, ne kemi punëtorë që marrin edhe 500 edhe 600 euro punëtor, ndërsa punojës që marrin edhe ma shumë. Është e vërtet që paga nuk është shumë stimuluese. Kjo është realitet, nuk është një sekret, dhe nuk ka pse mas me e thanë. Por në anën tjetër, unë them që në krahasim me vendet që na rrethojnë, nuk ka se këtu është krahu i punës shumë i lirë. Është shumë më i lirë se sa atje. Paka shumë niveli i pagës me Kosovën, me Maqedoninë, është pothuajse i soj. Me jugun e Bullgarisë është identik, se unë i kam vizitu, i kam prek me dorë. Mund të jetë pak më i lartë niveli i pagës në Malzi dhe në Serbi, por atje ka mekanizma të tjerë që shteti e stimulon, për shembull në Serbi, edhe në Malinezi, shteti pagun nga 8 deri në 10.000 euro biznesit për çdo vend të ri pune. Pra i pagun cash, sepse ato kanë bërë një llogaritje që për me hap një vend të ri pune, shpenzimet janë kaq, kështu që biznesi ka mundësi për me pagu. Dhe unë nuk e vend dyshim që duhet me kenë më lartë. Po ka disa rregulla tregut që nëse ti arkton një shumë caktuar, me atë shumë ti duhet përballosh shpenzimet, duhet edhe të tepërojnë 5 lekë, se ndryshe nuk quhet biznes, quhet karitas. Unë jam i bindur që nëse nuk i organizuar mirë, me atë çmim që paguajnë fornitorët, ato nuk ka se janë, se kena mësuar na dikur, kapitalista, Jack Pierce, jo, atë janë rregullat e tregut. Unë para 2 javësh jam kthyer nga Kina, unë kam në pjesën pothuajse më të zhvilluar të Kinës, edhe e kam prek këtë realitet. Kam pasur si është Shanghai, e kam pasur si është 100 kilometra më larg Shanghait. Pra atje ka edhe $100, edhe shumë të lumtur, edhe me punu ka 15 orë. Sepse kështu është i ndërtuar tregu. Tregu ka rregullat e veta që nuk janë shumë dorë tane.
Shteti, pastaj me mekanizmat e veta, mundet me zbut, mundet me amortizu, mundet me orientu, kjo është e vërtet. Por, tregu a treg, nuk mundesh, ndryshe nuk quhet biznes, quhet karitas. Unë jam edhe për karitasin, po ka rregulla të tjera. Megjithatë ju zoti Leqejza njiheni si një ndër biznesmenët që ndihmoni vazhdimisht në zhvillimin aktiv, mbështesni zhvillimin e aktiviteteve të ndryshme, jo vetëm në Shkodër, por edhe më tej, por edhe në ndihmë të njerëzve të varfër, në vështirësi. Cili është këndvështrimi juaj për mbështetjen dhe bamirësinë? Shiko, unë s'pari nuk e quj kontributon, e quj detyrë. Unë gjithmonë e kam thënë, jo për mungesë modestijet, në çdo vend botës, mendoj, jam i bindur, njerëzit kanë detyrë me kontribu. Pra kjo për mua është absolute. Pastaj, sa ke mundësinë në shifra absolute, sa je i dhanun, këta pastaj janë probleme, janë gjëra personale që secili mendon ashtu si e ka. Unë gjithmonë e kam menduar, sepse kthehem prap jam rrit në atë ambient ku tu kanë shumë fukara, qëllonte shumë herë në atë kohë për vitëri jepshin një shishe vend, edhe qëllonte shumë herë që ajo shishe vend përfundote të ndonjë plak aty se nana thotë hajt se gjëna se është e vjetër. Flas para 15 vjeç ky mohabet. Kështu që jam pak i infektum dhe jam shumë konen me këtë lloj infeksioni. Por nuk ka se e egzageru që unë mendoj se duhet ta lesh vedin pa bukë që t'japish dikuj tjetër. Ja, unë jam me mendimin që mrena rregullave ne kemi detyrë me kontribu për ata që janë nevojë, shumë kemi detyrë me kontribu për me nxitë, me zhvillu, me forcu lëvizjen kulturore, sportive, religjioze, nëse e nin gjithkush është personale. Shpresoj që kolegu Valmir Hysa nga regjia të na mundsoj shfaqjen e një fotoje, për cilën kam dëshirë të kem një komentuajën, çfarë përfaqëson për ju kjo foto. Mbase pas pak do të na mundsohet. Është në transmetim, është fotoja e dy personave në një karrocë, në karrocën invalidit. Ja, shumë e bukur, është shumë fantastike, është më prek shumë edhe tash. Shiko, bome ishte dasht me pa atë ngjarje, me pa një kombinim gjanash të këqija, të vështira, të dhimbshme në një familje, një kombinim të tillë, sikur fillan njerëzit u bëhat pak supersticioz, thonë pse Zoti e ka çu gjitha këto fatkeqësi. Unë lexova një shofshash për atë fshatin në Vlon, sepse unë mbaj kajherë kështu. Edhe e pash edhe thane që ky djali ai ka vdek, i malli ka vdek. Unë i ruj komunikimin me të motrën, nuk kërkon asnjë gjë vetëm një karrocë. Edhe në atë kohë unë isha edhe si punë president i Lions Club Albania. Dhe i thash që unë këtë do ta bëj, por do ta bëjmë edhe si Lions, sepse Lions, misioni Lions është we serve me shërby. Edhe me njëherë gjeta mirë kuptimin e kastriot facit dhe dorës. Edhe s'kishte nevojë një gjys fjalët. Asnjë fjalë tamam nuk i kam thënë. Tha hajde Gjergj, sa merre zgjidhja, kam vunë makinë. E çova atje. Vetëm ju duhet ta kishit pa, unë kam edhe disa foto të tjera, po nuk ja vlen sot. Çfarë gëzimit ai fëmijë. E nana kishte lind fëmijën e parë dhe kjo është një smundje që quhet atrofia muskulare. Edhe mjekët nuk e kishin kuptuar se cila është smundja gjenetike. Nuk ishte diagnostikuar. Nuk e kishin kuptuar. Dhe
kjo smundje, fëmija është normal, mas 5-6 deri 8 vitesh fillon edhe i bllokohen i fillon nuk i zhvillohet se nuk e di unë si jam mjek. Edhe fillon i eliminohet ajo aktiviteti muskulor edhe fillon atrofizohet derisa ata nuk shkojnë më shumë se 20 ky malli mandi ka shku 27 vjeç. Nana një heroin kishte thënë që kishte dëmtu veshken fëmija, sepse ka gjitha smundjet. Nana kishte hek veshken e vetë dhe ja ka dhënë djalit. Ishte me një veshk. Edhe pastaj prap nuk ka pas asnjë lloj. Pastaj kishin shit shtëpinë për me gjetë mundësinë për me. Dhe mjekët i kanë thënë që ti mund të lindësh prap. Dhe kjo kishte lindë të tjetrin që unë i çova karrocën. Ky ishte një fëmijë si drita që ata vite shkova sa po kishte fillu dhe nuk i lëvizshin kamët. Kur çova unë atë karrocën, ai thi kishte vetëm me pa çfarë gëzimit. Edhe doli e tushetitë i thirri gjithë ato shokë të erdhen. Ai ishte fshat shumë i dashur me këta, ishin njerëz shumë të mirë ata që moshin erdhi mësuesja vet. Ishte një grup shumë e veçantë. Kjo se më mend nga Gjakova e martu me në Vlorë, që ishte mësuesja e këtyre fëmijëve. Pastaj mas 4 ditë më thonë mua e ka djeg karrocën. Mos si thamun. Okej, çaj ka ndodhur? Atë efekte si ndodhin, ata s'kan ditë se kur bllokohet, ka një edhe kishte djeg, kishte prish atë sistemin e reduksionit. Koron pinjon. Ç'a duhet me bë? Shkova me makinë e mora prap me rregullu. Nuk rregullohet. Okej, atëherë duhet me gjeti tjetër. Kështu që e ka shkruar histori, pastaj kompletu me të dy me karroca dhe ishte një gjallë. Ai ishte shumë pak si bona unë, po ishte gjallë shumë e mirë. Dhe ky është në fakt një nga rastet. Me jetu atë moment, pra, i ati ishte me smundje jo të mirë, kishte probleme me stomakun, e ama ishte me gjysmëveshket, pa shtëpi, me 2 fëmijë që njëri u dinte se kur do vdesin vjet ka vdekaj, e tjetri që ka edhe kaq nuk mund të imagjinohet ajo lloj situate, kështu që çai ishte ajo që bana unë asnjë gjë zero. Zoti Leqejza thamë edhe në fillim prej disa vitesh mbani edhe funksionin e konsullit të nderit të Austrisë për rajonin e Veriut. Si erdhi ky angazhim të ju dhe si nhiheni në këtë pozicion? Shiko, unë kam përsërit shumë herë këtë fjalën fat, po është me të vërtet, në rastin tim është me të vërtet, sepse fati të krijon mundësi për me taku njerëz të ndryshëm. Dhe gjatë kohës që unë isha perfekt, ishte një projekt austro-gjerman, projekti 4 fshatrave në Ujselsen, dhe financuesit ishin austriak, ndërsa ai project manager ishte gjerman. Do vjen prapë takoj edhe para 2 vitesh e kam taku. Dhe atëherë në atë kohë kishin disa probleme. Njerëz pa ndërgjegjshëm që i krihoshin pengesa, i paten vjell disa materiale. Krihu një që se për natyrën austro-gjermanët nuk kanë kohën, ata janë krenar edhe ata nuk kanë kohën. Po duket se i mërziten kaq shumë edhe u detyruan me ardhë unë aty. Fal mirë kuptimit me njerëzit, por pak edhe metodave demokratike. U zgjidhen problemet. Atëherë ato njerëz duke kanë folë njëri me tjetrin që paska mundësi që me shku te ky person me gjet bashkëpunim. Edhe erdhen edhe disa herë tjera. Pastaj duket se ato kishin transmetuar edhe në ambasadën austriake dhe ambasadori i ndjeri Hans Dieter Renau
erdhi më takoj zyrtarisht edhe pastaj vinte pothuajse çdo ndoshta edhe çdo javë, çdo fundjavë vinte me të shoqen në Shkodër edhe rrishim bashkë. Ato pane, sepse hetohet shumë kollaj tekon kjo filo Gjerman. Simpatia për Gjerman. Do t'jeni patjetër edhe një tifoz i Gjerman. Çmendon. Tanë shtëpia jon, komplet. Baba, nipat, gjithë tifoza me Gjerman. Edhe ato duket pane diçka, edhe me bani një propozim, më tha, a do kishe kënë ti dakord që nëse ne vendosim për me hap një konsullat, me kenë një ndër kandidatet për konsull nderit, i thash. Një vetëm që jam dakord, po jam shumë i nderuar, shumë i lumtur. Filloi kjo procedura, pastaj sepse austriakët i marrin gjërat shumë seriozisht, ka gjatë 2 vite procedura. Fillim viti 2002 ka qenë ky propozim dhe në prill të 2004 ka firmos presidenti Fischer, sepse ato kanë një procedurë shumë serioze, nuk ka votu parlamenti, ka firmos presidenti, ka votu parlamenti, edhe që nga 2002, por zyrtarisht që nga prilli 2004 jam konsull i nderit i Republikës. Në fakt, çfarë janë detyrat e funksionet e një konsulli nderi? Shiko, institucioni i konsullit nderit është gjithë botën, zgjidhen njerëz të vendit, zakonisht nga bota biznesit, të cilët kuptohet kanë një farë backgroundit që secili shtet ka kërkesat e veta dhe ka edhe disa kushte. Mos pagun kush asnjë qindar leku, se kështu është kushti. Nuk ke të drejtë me kërku Austria flas, nuk ke drejt me kërku pasaport, nuk ke drejt asnjë gjë, në kuptimin që shtetet tjera mund të kenë rregulla të tjera. Edhe duhet të kesh pasion për me bë atë. Unë duket i kam tejkalu ato çka kanë menduar ata dhe të për hir të vërtetës më respektojnë më shumë se sa më takon. Ndihem shumë mirë dhe shumë krenar që përfaqësoj një shtet. Këtë e them me bindje të plot, një shtet që është miku më i mirë i këtij vendi që ka pas ndonjëherë. Në ç'të nivel ju vlerësoni sa është aktualisht bashkëpunimi dhe prezenca e Austrisë këtu në Shkodër, në rajonin e Veriut? Shiko, Austria është shtet i vogël, fatkeqësisht. Nuk është Austro-Hungaria e dikurshme. Është shtet i vogël dhe nuk pretendohet që Austria të jetë si shtetet tjera të mëdha në kuptimin ekonomik. Por unë di me thanë që është shteti që i kushton kujdes, ndoshta më shumë se sa shumë shtete tjera, nuk them se të gjitha, marrëdhënieve edhe përkrahjes së Shqipërisë në rrugën e demokracisë. Nuk ka rastësi që në 97-ën erdhi Vranicki këtu. Ishte kancelari, ka shumë njerëz në Europë. Për me dhani dorë, për me Shqipënia me marrë drejtim. Nuk është rastësi që Shqipëria hyn në firmos marrëveshjen e bashkëpunimit kur ishte ministër Plasnik. Nuk është rastësi, edhe nuk do jetë rastësi që Shqipëria do të firmosin atë marrëveshjen për fillimin e negociatave gjatë presidencisë së Austrisë. Pra, nuk janë rastësi këto. Edhe po të kalosh në të kalumen, pastaj e kupton që gjithçka që ne kemi shqiptare është për tyne. Të fillu nga alfabeti, të vazhdo me kufit politiko-ekonomik, të vazhdo me ndërtimin e administratës, me ndërtimin real të administratës moderne të një shteti, të shkencave, gjitha llojeve të shkencave. Ti merr vetëm një rast që albanolog, më të mëdhej nuk janë shqiptar, përveç Çabejt. Janë gjithë austro-gjerman. A nuk janë një, po janë 15 një fund. Pra është një histori e çuditshme, pa dashur me egzageru, po unë kam shumë
dokumenta. Fatkeqësisht nuk kam shumë kohë për me lexu, por kam shumë dokumenta që vërtetojnë çdo gjë që kam unë thash. Zoti Leqejza, kryesisht nga të afërm miqë rrethi juaj shoqëror, njihen edhe si një pasionant i koleksionimit, i veprave të artit. Çe u pëlqen të koleksiononi më shumë? Po të shten ato marrinat e mia, më pëlqejnë pikturat, nuk ka se jam një specialist i pikturave, po e shaf, po më meten syt aty kur kam mundësi e blej. Kam kriju një fond modest pikturash, kuptohet, shifra vogla, jo. Pastaj jam shumë i apasionuar mas numizmatikës. Edhe këta i kam të orientuar vetëm shqiptare edhe austro-hungareze, austriake. Kam një fond bëjegit mirë, pullash, kartolinash, karta postale, kartë monella, të cilët për ditë kur kam mundësi pasonaj. Shkoj kur kam kohë në pothuajse në gjitha këto panajiret që organizohen në Europë, në Berlin, Verona, Bologna, München, këtu për rreth shumë shpesh. Edhe kur kam kohë e mundësi, kam kriju një fond bajagit mirë. Edhe mendoj që inshallah kam me pas kohë me kriju një ekspozit vogël, cila nëse nuk gjej dike nga familjen që mund ta çojnë përpara, mund t'ia fali bashkisa, kishsa, ku diun, siç ka pas raste të tjera. Zoti Leqejza, unë ju falenderoj për intervistën e në veçanti për gatishmërinë tuaj për qenë sot i pranishëm në studion e emisionit Përtej Fasadës. Edhe unë ju falenderoj shumë ju, për mua është privilegj edhe vlerësim për me kenë në emisionin tuaj. Kam njeh disa, jo shumë, po kam njeh disa nga këto emisionet edhe komplimente për mënyrën e qetë edhe të studiuar më mirë të bashkëbisedimit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Të nderuar ndjekës të emisionit Përtej Fasadës, këtu në Radio Shkodra dhe në online në Facebook në faqen Live Radio Shkodra, kemi mbritur kështu në fund të puntatës së kësaj jave të këtij emisioni, ku i ftuar ishte zoti Gjergj Leqejza, konsull i nderit Austrisë në Shkodër, njëkohësisht edhe biznesmen i njohur. Falenderoj në mbyllje të këtij emisioni dhe kolegun Valmir Hysa që bën të mundur realizimin e këtij emisioni në video dhe audio. Ndahemi bashkë, le takim sërish javën e ardhshme në të njëjtën orë. Are you ready? Përtej Fasadës nga Adrian Hoti. Çdo të premte në orën 18 në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen Live Radio Shkodra.